Përshëndetje, shikues të televizionit të Kosovës dhe mirë se erdhët edhe këtë javë në shpinë tonë të verës. Edhe këtë javë jemi pra në fshatin e mrekullueshëm, në etnofshatin, në Kukaj. Një ambient super nice për meditim, për yoga, për relax të shpirtit. Sot kom vendos emisionin me mbush me energji femnore, se e di vendi toni mungan tepër shumë energjia femnore. Po u piko, po fillaj, me mysafiret e mia të para, se që dëne, gjdo javë, kemi muzik live, kemi këngëtar të ndryshëm, e sot i kom dy qika super simpatike, dy motra, cilat janë shumë talentume, janë rezorta dhe krenuare dushi, mirë se erdhët. A jeni mirë? Mirë, falinderit. A keni qenë ndo një erë në Kukaj? Për mua është hera e parë. Ti krenuar? Edhe, apo ju pëlqen? Shumë, shumë mirë, shumë etnik. Ju përshtatet ndoshta edhe pak muzikës që e bëni ju. Ju kom dëgju disa këngë, shumë të lezeqme. Cila është projekti fundit që e keni bo? Së fundi i kemi lansu dy covera, Edi Horjam edhe Dashuri Brastare. E që është i bëni për zgjedhjen e këngëve për shembull të coverave? Çka ju flen më shumë për juve apo çka është më trendi tash? Më shumë çka na flen. Po edhe... pak këshyrum edhe çka e pëlqen njerëz. Aha. E që sa keni fillu me bu se edhe shkollë ju shkani jeni në shkollë të muzikës, apo? Që sa keni fillu... Po, tash një studime, kërënor jashtë në shkollë të mesme. Apo mundëni? Edhe ato edhe shkollën, se shkolla muzikës është pak e vështirë. Nuk me ndojnë krejt njerëzit, se krejt njerëzit e me ndojnë ashtë të shkollë muzikë, hajse. Êshtë shtirë, po shkolla është primare dhe ashtë të e kena fokusin matematë. Edhe ju krymë punë me siguri, se ju mësën sende teknike. Po, pasi që e kemi dhe drejtim, po. Atë herë, pi u lo me fillu kangën e parë, unë e përshkoj e bi marë ka një koktel. Flab ditën pak. Të koktilat e shoku jem Drini, Dren, e kemi Drinin nga Madoxe, prap, edhe këtë javë. A je mirë, Dren? Mirë, shumë. Si po kalon? Mirë.
Na i ki bo, qëfar koktila asat? Asat jam forest fruit. Oh, okej. Okay. Pa alkohol. Fresh. Fresh. Super nice, hajde t'i shojmë hiq mos tupin kohë. Hajde. Edhe t'fillojmë emisionin. Hajde dren, se sot ju kemi musafire speciale, tregova. Sot veç qika, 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 qika. Okej. Okay. Faleminderit edhe këngëtare me ju pjan. Atëherë po vazhdojmë. S'po upi shumë kohë, më herët ju tregova se në emisionin në këtë emision, të radhës, do të kemi vetëm energji femërore, i dëgjuat vajzat e talentuara, motrat e talentuara. E tash, pithras, një nga një, musafiret e mia, që janë femra me energji shumë pozitive, femra shumë punëtore, edhe shumë bukuroshe, po ashtu. Ju e dini që mund pëlqejmë femrat e bukra. Parën po e thras, Jehona Idrizi, Gjocaj, apo si krejt që zhenjeni, me Jehonën, blogere, food blogger. Mirëdita, Fejonde, urdhëno, mirë se erdhe. Po vazhdoj që shtonë që t'harzë me pilates. Po e thras edhe një bukuroshe tjetër edhe një qikë super nice. Me fifin, pilates me fifin, apo fitore gosh i me rosti. Mirë se e dhe zemër. Mirë se i gjeta. Urdhënëni, grupi juaj këndej. E tash, i kam edhe di qita super nice. Cilat, bojnë yoga. Cilat i kanë studiot e veta, po e thras jetë me yoga, apo jetë a gjikollin. Bravo, sakë të duhet. Jetë me jogë. Shumë mirë me emër, faleminderit. Mirë dita, jeta, mirë se erdhe. Edhe një qikë super simpatike, Floka, për studio yoga, apo? Ja. Ajo, në breku. Floka, mirë se... Namaste. Mirë se erdhe. Ullu një qikë, aje një... A mujtët ma fori, ka u dëmë, Po, që shjo. A keni qenë në kukaj, ma herë? Unë asë njëherë. Po, unë e kom qenë, para sa vjetë, kër organizojshën festivalit e jogës, me shapje si trajnere pilates, në fakt, body flow, kom bo. Aha. Më thonë si trajnere dhe ka pas, më thonë, organizimet të ndryshme. A është që që kjo se dhe thashtë dhe prezentim që është një pi ambient edhe po ndokët ma dhe duhur në adishtë. Shumë më pëlqej. Shumë e përshatë. Unë e sajre që po vi gjdo javë që përbojmë emisionin që ta zëgjë. Po më shtirën tri pasë për najtë. Shumë bukur. Se në qytetë mos po ndim zëgjë. Jo. Këtu ti për lezët. Ndështë ta nëse ndëgjën me kujdes. Ndaj, jo? Ndështë ta ndëgjën. Ose ndi ka pe jonë që. Që më susët, dhe një herë me lekcione. Qa ka tre qika, kujna për dërnim Janis? Atë Janis i pjo. Qika tre, asë ka shka me pas tre. Që ato tre? Apo, a pjanisi me pilates? Po, qashtu. Pjanisi me pilates, tregom ne, cila po më tregoni pjuve? Spjegon ani ma mirë qka dënë me thonë pilates, qka është që ajo filozofi? Jehon? Jehon? Cila dënë? Hajde, cila dënë? Pilates? Po, në shumë për pilates, kërkatime qatë. Pilates përfshin trupin edhe mendjen, definitivisht. Edhe zbulon, kështu me shumë shkurt, zbulon disa muskuj që nuk e ke ditë as që i kinë trup. Muskuj që normal duken si raj, mrena në trup, edhe që një ditë mas ushtrimeve, mas i që ke bo pilates, veç i ndin që i kenë gjallë ato edhe që egzistojnë. Të përthonë, kjo është një përceptimi pilates me disa fjallë shumë të shkurta. Me njësë me filozofu tash për anatomine, për këto mas njëna ka njërë që e shikojnë emisionin edhe nuk e kuptojnë. Se është sikur me spjegu mjekësi diçka një doktor edhe pacienti nuk e kuptan, për deri sa e praktikon, kështë që me shumë shkurt pilates është për mu edhe për ata që e bojnë, e praktikojnë pilates është diçka, është vetë shëndeti. Sa është e rëndësishme për shembull Jehon, ushqimi, se ti je edhe food blogger, edhe sa është e rëndësishme që kjo puna, që ka hanë? Në qofë se kemi kujdes të ushqimi, performancën,
matë mirë e kemi 100% qovë se kemi kujdes të kushimi, sidomos të mëngjesi, okay. Thonë me i do karbohidratët, proteinat, vitaminat, kur mi ngron frutat e të tjera, se më thonë, na pak shqiptarët i kemi të ngatrume. Po. Që duhet me nisë me mëngjesi me karbohidratë, frutat, të më thonë veç në mëngjes. Edhe për bruna ka nevojt organizme. Po se ta shë bu një farë mode, kërkush mo nuk po hanë buk për një me? Buk kryesisht me qenë integrale, pasuruar me fara, tash... E a me ndoni ju që te na ka që është mundësia? Ka buk ko, për ko. Një me që është e mirë për shëndetin? Se shumë njerëz i tash kanë fillu me pas intolerancë ndaj glutenit, me tiroide ka njerëzit shumë problem, kove të fundit, jo vetëm femnat edhe moshtë. Unë të dy ati kom pas problem, unë i kom gjandra tiroide. Kush i ka gjandra tiroide, ka probleme edhe me glutenin, sepse glutenit i ngacman gjandrat, ma ndi bjen edhe mungesa vitaminës D, se e kalitë, e konsumon tiroidja vitaminën D, kështu që ka rëndësi edhe ushqime që më qeni pasë, vitaminën D për post salmonit e marim vetëm me rrezet e djelit, edhe suplement të shtes. Gluten ka në markete, ka në fura, por edhe ma e lira edhe ma e thjeshta me përgatit në shpe. Me fara, pak vez, munde me përgatit një buk të shëndetshme, buka e shëndetshme duhet më rrujt në frigorifer, se ajo nuk ka përbërës tjerë shtres që për me ruajt gjatësine asaj bukës, që është pa ndonjë shtes që për me ruajt gjatësin, unë e luon frigorifer edhe ma ndje e kom për gjdo dit. Pilates buhen, unë se pe lidi pak edhe për pilates, se shumë kush e shë pilates edhe yoga. E din, a, ju një me knaqe, një shpirtneshe, ato është, por nuk e din që shion, pa i pa. Unë e marë tjesht e spjegoj ushtrime me pesh trupit tëndë, që në ushtrimet ma të mirat në botë. Kur se lavë do vetë, në kohë që mirë. E ki performance ma të mirë në punë, e ki mendje të shnosh, postura, forcohet shpina, se shumë kush ka, kryesisht janë muskujt e barkut, abdomeni. Okay. Thonë, kur kemi një bark të fort, kemi edhe një shpin të fort. Për persona që kanë probleme shpinën, nuk jam për atyune me ushtru mullomit, sepse dita i ka 24 orë, edhe du të me lonë një pjesë të ditës që ki në qofë shiri, ki me studiu, ki me punu, jo bëqë me ushtru, me bo një story me qitë një postim, se one po boj ushtrime edhe shurmin i muskuj. Po që ke bo ma sandina, që ke bo ma ata muskuj, ku të kanë qua ty ata muskuj, se po duhet me përmend pak në për emisiona, se na kanë ka plu muskujt, kështu që jemi femra, falenderoj që e ke bo këtë përzgjedhje, të jash zakonshme, edhe këto dy vajza tjera, kështu që jemi femra, edhe duhet mu promovu sa ma shumë, me vlera tona, punën tone që bëjmë, edhe trupin, që na ka falë zoti, me qenë sa ma femrore. Po dhe trupi ka njerë e kërkon peshën, shtes për pos peshës të porën. Une nuk i paraqykoj, kom dy fmi, edhe kështu që une asë fmi të mi nuk i më pysin sa vjetë duna mi pas për me shku në fitness. Kështu që une nuk i thomë mësë shkani, nuk ka sport të keq, edhe nuk paraqykoj a është me muskua jo, po jo me qëjmë primare. E kom përshtypje që edhe yoga, meditimi, edhe pilates, me një farë mënyre duhet me hinë në sistem të jetës, duhet më bo si lifestyle, mënyre të jetuarit, nëse veç, e kom përshtypje, nëse veç dënë me hinë në qatë drejtim. Sepse edhe gjimi është pjesë e jetës, edhe njerëzit që shkojnë gjime kanë një farë discipline. Edhe artet marciale, më thonë, gjdo, s'ka sport keqë, shka do. Me diqka po jo me marë shumë primare, mullomit, se e kena jetën për para, kena shumë gjera tjera me bo. Sidomos mas 8 orve, në zyre, ullon, menoj që yoga dhe pilates një mojnë shumë. E kom një instruktor të fitnessit, fillim kur fillova në gjim ku punojune, klientet vishin edhe kur dilshin, a i non stop i ka për cilë që shpo hynë e që shpo dalin, po lidhna me jehonën që e ceko, ndryshe hynë, ndryshe dalin, edhe po vjen instruktori, tha, bënda vish një dita me të me u inkuadru në klasën tonë, dhe se
Po vin klientet shumë stresume, shumë nervos, a kur po dalim, po keshin. Tash, mund dush me provu për me ditë ndjenjëm, për ndryshe, pa e provu s'mundesh. Kështu që edhe mas gjitha ati orarit ngarkun, stresum, e sidomos komunikacionit, kur kthehesh mas ditë në shpe, niman shumë yoga dhe pilates. Edhe une kom gra që vin, ma bojnë, si si jena mirë, ma bojnë buri, shko, shko, të jenë, ma bojnë. Qaj me zeti. Dici ju shtash mi u kalzu drejtën, unë pak edhe kom pas qef mi u thirë, që shtu mi u marëm pytje për veti. Informacione. Informatat. Ose, ashtiqare, une kom problem me shpinë, ju tregova dhe ma herët, edhe me ndëj që yoga kom provu disa herë, është diçka që më pëlqen, nuk është që së më pëlqen, po më do këtë trupi jam, nuk mundët më ndaj qatë shumë gati jogës. Për që ato, për pilates, ma si ko është puna me zgjatjet, muskujve, e po më do këtë për që ato ka më shumë nevoj. Në të bazën qëndrore, pilates e ka të goshti kurizor. Por, unë edhe oren kërë mbaj e lidi gjithmonë me joga. Më thonë, së mund është mi dajë shumë mirë, adë ushtrimet e jogës. Shumë jam të gjithë ndajshmëri me qado që në të folë Fifi edhe Johona, se yoga është një praktike ushtimit fizik, po edhe një kësisht edhe kontrolimit primarjes. E që ajo është që ta jep ndjesim për mundje mirë, se ti kthehesh në vetën tënde. Që atë ditë shpesh harojmë me kontrolu vetën, mendjen, që është janë, edhe vëqë vazhdojmë në rjedhëm. Krejt me mdojnë që dim me marë frymë, në realitet, kur kom ledzu ma shumë për budizëm, për që shumë gatë unë e lezoj për kësi sende, për praktikën e kom të mangët. Në të rëzbim vizë nështë ta një shtytje të vukë. Po, ndështë apo edhe e kom kuptu që edhe yoga është mënyre jetesës, sepse meditimi edhe yoga shkojnë bashkë, se veq e veq e kom përshtypje është si me shku në gjemë edhe ma ndej me shku diku tjetër. A jënë që ato dy atë filozofi bashkë. Po të shumire të seke që nuk është vesh fizike yoga, që ti nëse nuk mund është fizikesht, mund është me ushtrimet primarjes, mund është me ditem, relax. Ato të nimojnë mas nej edhe për fizik. Ato nimojnë edhe mu qetsu, se unë jom pak njëri në rrasë. Edhe fizikesht gjithë mund shkon që ashtë sa lejën trupijës. Mos me sforcu ashtë të shumë, se nësina tu dash me bo muskuje, se me bo diqka wow. Njërë do është më kohën lëvizje, më kohën aktive. Po, të regam në pratash edhe ju spjeguam ani jogën me fjallë të thjeshta. Okej, që shë thash është praktike ushtrimeve fizik e kontrolimit frimarjes. Ushtrimet fizike janë posturat jogës që thiren asana. Edhe mandin dërlitet edhe forma meditative apo relaksimi final. Edhe gjithmonë ti kemi prejkë gjitha pikat tuja gjatë ushtrimet jogës, si aspektin mendor, fizik edhe ato spiritual. Edhe bojemi shumë atë vedishëm qështë e kemi mendjen, qështë me relaxu mendjen, me antë frimarjes, ushtrimet për mi forsu muskujt, për me kriju posturën, edhe në fund kërë relaximi, kër na bojemi menagjimin e stresit, jo vetëm që aty një yoga, po ti mësosh me ushtrimet frimarjes me bojë dhe njëtë përdeqme. Se që ajo automatikisht vjene dhe me ndanë, okej, qështë e kom bojë një yoga, ta bojë edhe qëtu njëtë përdeqme, ndështë aty marë frimën e kom ardhë në gjendjen teme, momentin e tashëm, edhe të na ke mundi shumë a mirë. Qëta mundohëna vazhdimisht të klientat, që mësë me kumë veç praktikje të orë një uga një orë me kalu, po të lutëm vazhdojnë edhe në përlitë shmërin t'juj. Po se kur dëllësha atë botë, të ishtë në kërmi, se tash do me thonë për pandemi se kemi marrë të une, e ko marrë të poshtën. E kom pas momente në kërmi të ecë që nuk e kom ditë, për shambull, prej një pik e diri një pik, që shko më mri. Sepse o konë si walking meditation, ma ndej e kom kuptu, qka ka ndodhë, po për me ndoj ka pas që ashtu periuda, së disa kilometra, që une jom konë diku tjetër, definitivisht, po jom konë për mdo këtë ma e vetëdijshme. Sepse, që ashtu e para me ndoj une meditimin. Se për mdo këtë meditimi o shumë personal, se cili e gjenë mënyrën e vetë qysh me mri, dikon, ose pa vedije, edhe ajo ndoshta ndodhë, që ndoshta nuk është për një me, me mri që atë farë majën, po është një farloj meditimi që është në lëvizje. Po, është... Edhe te për lezet. Eca meditativ. Që ato, unë, kërë e kom
ndi në vetën teme, mu ka dok diçka extra nice. Zdi qush mriva mas pare, ku kesh, në qfar pike kesh, pse e pata që ashtu trunin veç zajt edhe ato gjithet e malit. Je kun shumë prezente. Yes. Je kun shumë e vedisume për hopat e tuja, ndoshta për zajt që për përmend. Edhe kun vetëm prezente. Edhe që atë mendja ju të sukun as në kaliumen, as të ardhmen, je kun që aty edhe që aty për ty ju kun krejt perfekt. Që që përshë ato është të nkuen që kjo praktik, që ju ka të prunë të nkuen në momentin e tashëm. E pse ka njerë zërë pra? Me bo se sa herë që ju su, me... o shumë zërë me meditu, që po di une. Së që ajë zërë, së nuk është që mi ndalë mendimet, mi abo mendimeve stop, nuk mundesh, është e pa mundur. Po... është me kone vedishme që farë mendime ki. Edhe kur je vedishme për mendime që i ki, mundesh edhe mi kontrolu mandej. Se në qofse të elem vetën me rjedhë, me mendime që i kjetë, me vazhdu me kriju storje, ngjarjet, ndryshme. Veç me mendu ma shumë rrët që ati mendime, atër kur nuk mundesh me bu këtë detachment prej qatënve mendime. Po me vedije që ti pikisht të mendime, mundesh shumë a ledhë mi abo stop, unë përdu mi pas qëto pozitive. Po du me pas qëtë mendime pozitive. Sot përdu më ndoaj mi ndëgju zash, që sa zash të bukë. Tepër e ledhë, kur ta mendon se e di është e fështirë, këtë proces, është po, sendi ma i thjeshtë që ti e bëm për çdo ditë, like me marë frymë. A po kupton, sendi ma natural. Po me praktik të rejë, bëhet shumë e thjeshtë. Po mandi duesh me mësu edhe po, me marë frymë për një me. Jo që është merë frymë. Po nuk je të në koni vedishëm që je të marë frymë. Si të i thonë vetës që yes, tash po marë frymë. Yes. Të edhe në gjumë merë frymë. Po dhe? Po kur e thirë vedien edhe je prezent qatë frymarit tonë në qatë proces, e kima të letë me menagju mas nëj me kalu edhe diçka tjetër. A unë ndoshta shumë tjeri, kështu vetë si njeri, a përgjën. Bënja stop. I fillit e mandi. A shqyqare nuk moj. Ti nisi a përgjën. Jo mu dërë të i stop. Ti si a bënja tjeri. I që ato vish vetën në gjëna nuk moj me shti. Stop e dona me a bo vetit. Stop nuk moj. Ja, se pas ke vedije, beden që tjerë. A të vish ndalje. Ka parë ma mira, ke identifiku qka probleme dhe dhe. Edhe po vish jënë bo shumë shumë njerëz, jëmë shumë happy që shumë qika jënë të e praktiku, për shembl ju e keni si një loj biznesi, edhe është shumë mirë se duhet edhe njerëzit gradualisht më vedisu edhe po, ju klasat plot i keni, e di se ju kompojnë për social media, edhe më vjenë mirë që femnat pak ma shumë po vedisohen edhe pirin goti, tu ja nis me marë frymë, si njëri, ma ndej me këto për cilë se... Me cik, nuk është vetë për femna, po, këdoj aktiviteti po shte për meshkojt, po ta shush me qenë një agencion edhe mi vedisu meshkojt se femnat po vinë, po qush mi vedisu që edhe ata... Po meshkojt, da, për njështë e kom për shkoj ma shumë në gjemë. Të na, këtu në Kosovë, se pilates nuk ka mosh, asë yoga, asë gjeni, sepse e njëjta anatomi është edhe për femnën dhe për meshkuj, kështu po, që... Po edhe në fitness me shkushe vetëm mosha treja, të mes me shumë pak, më të mosha të shtyra, nuk shërë heq. Jo dhe nuk e kena na shumë kulture, kom për shtypje, po dhe në nën tjetër, njerëzit e na për para kur s'ka pas gjim, kam pas livadhe, kam pas tokë me punu, po, kam pas punë shpis, ma shumë. Po, edhe ajo është një loj aktivitet fizik për trupin, po, si kur kishme thonë babi jam, është aktivitet fizik negativ. Se jënë punë tjera, nuk je koncentru ti që është po flasim për jogën edhe për pilates ashtu me tru edhe me trup, po bën lëvizje të pa kontrolushme edhe për që ato alëndohen unaza, se s'ka të ndërtu me pjesë muskulore, po është vetëm shtrambim i unazave, muskujve të pa kontrolum, shka ku i lëvizjeve të pa kontrolushme. Do me thonë na, po më ishim me ndajt në tre sahat që tu t'u bo mua vetë, presionin vesht, po ndajet. Dishta me shtu një fjali motivuse për ty edhe për tjesë, se nuk e kom gjithë vetën në yoga. Mirë është me gjithë vetën, se dikush dhe shta dhe të unë e karë në pilatës, e ka thonë, s'po më përshtatët, po du kardio diqka, shumë mirë. Është me rancime të pëlqy. Nuk bën me shku dikënd, që të bën mirë, do pësën ose është yoga e mirë, apo qëka, se e shtynë derin tre muj, nuk ka mandej gjatësi. Po. Je gjatësi. Duhet me zhjetë diçka që ty të pëlqen, edhe mandej ti kur s'ki më ndoj. Unë e ecjen e kua më mërë një. Po. Qaj e kur të pëlqen. Po e që ato duhesh me vazhdu.
se nuk e ndërprej në asë njëre, komandin ko tjetër edhe edhe trajniri. Ko shumë trajnirat mirë, janë për vetit mirë, po për zonëca si janë të mirë, ndoshta unë jam shumë e mirë, po dikuj nuk i pëlqej. Po dhe vajo shia personale. Me gjithë ato mënyrë reciproke, ty që të pëlqen edhe trajneri, edhe disiplinën që e ke përzgjedhë ti për më ushtru, për ti më motivu, për mos më ndalë ushtrimet asë një herë. Që ajo pandemi, se unë s'ke shtu u ndalë. Shumë pa në kompli pandemis, po unë e besoj që nuk është arsye. Ise, ta është ju tregoj, i ke emision ka karakter garus. Të këthejmë pak të është në realitetin sot. Ka karakter garus, keni me garu me zveti, ju kisha ndo në ekipe, po ma mirë ju me ndo vetën, apo do një qështo, që ush jeni. Edhe para... Masive që jemi ullë kështo, po rrimë qështo. Pilates edhe yoga, do me thonjë në ekipet, atëherë, s'po zgjasim shumë, më kena me folë prapë, po po shkojmë për lujmë lojën e parë, edhe kthehem prapë. Me qef. Hajde. Hajde qika pra, emrat i vendosëm të ekipeve, me njëherë po shkoj pi shkrujnë të abed, ju gjirisht vendosu një para poshit të basketbolit, bënu një gati për loj, pra është ekipi Pilates, dhe ekipi yoga. Atëherë, qikat, ju spjegoj regullat e lojës. Jemi të ndome në dy ekipe, se cilat dhe juve i kuan nga 5 gjuajtje, edhe kusht fiton ma shumë pik, kusht është ma shumë tope në nkash, e fiton një pik. Jo, nga 5 gjuajtje. Qëtu është dhia, dirisht, pianisim. Filla për da një e para. A ku zëvesh një hapë për para visë, më ku në? Në rrëvesh më shika, nëse të lojnë me bo hile. Po bo i hile. Zakonisht nuk bëjë. Hajde. Bravo, që. Nga. Hajde, hajde. Tre. Këm një për neve. Pi. 4. Qashtu bërë. Pi. Edhe një mësu të kura jo. Kundinje. U krymë. Kërëna që të kërëna. Qe? Ma herët kur është drej fifi triva, po që? Poti. Njëra. Topi është i rungullat. Hajtë të skoj. Një. Shumë njerë të po dështojnë në që të kosh. Nuk e di qka është problemi. Profesioni. Gjatë emisioni e shumë pak. Kemi pas tota. Po panja! Si të ekip koncentrimi. Pa e pas topin, më së vëza. Këtë dhe që do me thonë, më thonë atlete. Hajde pe jonë ko. Opa! Edhe një. Pe jonë dhe. Hajde pe jonë. Hoppa, pes. Okej, një pikë. Ma mirë një se unë e heqë. Ljoka. Ljoka vishë bia për edhe fitur. Juhu! Ljoka u mëzumë do këta. Pje? Ljoka u mëzumë. A dhe dy, a dhe tri, dy, dy, dy. Për pak, për pak. 4. Me hile. Me hile ke kalu vin. Hajde për shkurt. Edhe një. Hajde pjalojmë edhe një. Edhe një e ka edhe se si jo me të një. Edhe një. Tregoj me zia. Ani na mundem një fol. Hajde në të një. Hajde. Do me të një fol. Se ke dhonë të një amiro. Hajde. Jo. Koncentrouni, koncentrouni, om!
edhe 4. Kjo ka. Edhe 3. Është në ordin e mundësisë së nipit. Qepre. Sota gjujtje. Edhe 2. Ka problemi, koqi, trupi. Të shumë kukri. Me të veshë. Kupe. Si bihët? Au. Pilates fitoj një pik. Falinderit që ka. Vendova yoga nuk e fitoj asë një pik. Për këtë të ashtë fatë keqëse. Fitoj loja me një pik. Pilates 1, yoga 0. Kena vizatu diska në tabel. Nuk po du me upë shumë kohë, me njëherë pas kongës që do të dëgjojmë. Po falu me njëherë, dojmë. Më jep një kafe të lute, një dopjo ekspres. Dhe një karike të ullën dhe të pres. Dinëm klipën e detit, ëmbël rezator. Dhe një busqeshje të shehu ma tërgon. Si t'ja bëj, si t'ja them. Zemrën t'ja shpletoj, ndroj tjetër t'mosken. Ti themir më nxes, ti themir më nxes. Zemra më dërgoj të përshëndes. Ti themir më nxes, ti themir më nxes. Dhe një dit më shumë s'dua të pres. E të nise me të në përbrigje me të. Të ecim deri në perëndi. Arroj me të, e të bëhemi një. A thua do të kem kaq guxim. Kaq në të djath dhe në të majt. Po më huton shikimi saj. Erdi momenti që sfidën ta pranon. Ti themir më nxes, ti themir më nxes. Zemra më dërgoj të të përshëndes. Ti themir më nxes, ti themir më nxes. Dhe një dit më shumë s'dua të pres. E të nise me të, në përbrigje me të. Të ecim deri në perëndi. Të harroj me të, e të bëhemi një. A thua do të kem kaq guxim, kaq guxim. Para se me fillu lojën e dytë, qika, po konqesh mi vetë, a qa keni lujtë kur jeni kënd vogla? Cëla pa falë një parë? A keni lujtë për shembul jashtë? Ma shumë kena lujtë jashtë, ma definitivisht. Unë e kënd lujtë shumë. Edhe unë shumë. Më tëmë përveç që jo marë me sport, qëfar do lojë sporti edhe lojën atë? Me lastik, me kapitoshë. Me zyzjarë, ma ta shpjegoj lojën me thas dëzollit, me siguri e keni pa, në për emisionet të ndryshme. Se cili ekip e ka, i ka nga tri gjuajtje, se cilja prej juve nga tri gjuajtje, nëse mundën e me shti thesin në vrim, super nice, nëse ju mbetën gjys, atëherë ekipi tjetër ka shansa që e fut thesin e juj në vrim edhe ju i fiton e pikt. Tere. Kush për të fillon i parë? Cili e që lu me mu, hajde për të lojene. Cilat për dënë? Dverdhen. Dverdhen. Hajde. Këtu jënë për ty. Këtu jënë për ty. Cila për mërni. Nëjse që të të të. Hajde, Fifi. Ishtë me diqës me majë. Pak më hajde. Darga, hajde shu. Vinë ka haru me nga buarë. Që të përbëj. Okej. Shkojmë. Se përmojmë, a? Hop, au. Okej. Një dështoj, ma ka daljen dështa. Hopa, një pik, bravo.
Hajde, shumë. Që duke bia. Ue, dy. Hajde, qika, Gjaranika. Ekipi tjetër, këto dyat. Që, që duke shtoj. Mirë. Shumë drejt, te për drejt. Opa, dy, ani, shumë hezi ka i e po më duke. Ta thar ma ditë se kushtë. Opa, që ajo mbe. Okej, ta shion tost e jehonës. Mandej, jo, mandej. Që që të jemë? Tash nëse kjo për shabë dhe shtën... E që ato atë një një? Dhe shtën të këtën e muarin këto pikën. Ndimana. Kemi nevoj për ndimë. Opa! Tri pikë për pilates. Këtë e s'ko. Mësë që ma poshtë. Wow! Që kjo sa ka ndohë? Kjera e porë. Sa më konë ka e sakta? Po, po, që kjo... Tim të triat! Bravo! Ka shkam të... Sportistja ndryshës doket. Një, shëri. Edhe që të për shkës të sportistja. Flak, shpreta dhe në të të. Hajde floka, hajde floka. Una dul floka, flok. Lej, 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 lej. Po kemi pas muzafir që kanë bua se në gjeste për qalia. Ju kanë prish punën me demek me magji. Ma kalu një matë të me që kreja. Po jo, jo, ju edhe nuk janë jazi tipa. Jo, jo. Që kjo ka punë të një? Gjok! Se po mua vetë me? Hajde me të rastë të një qatë të e donë të se avon e këto? Që të pitekët një ekipit me fitu? Ato vetë një mu? Hajde e honë. Pritika? Njo, njo. Nga një pike fitani për se të lëndjoj. Pro ekipit fitani. E për s'ka unë i dash 2 e e hona 3. Një pike? Një pike? Një pike? Një pike? Për... 0-0, a një qësat madhe ja u ka shkru. Ajo tjetër arritët. Vele t'i knoqet ego, ja. Që nga skenëm. Mirë, atëherë po shkojmë të dëgjojmë edhe një këngë edhe po këtëjmë prapë të lujmë edhe një lujmë. The pain.
Na knaqet sot. Jemi këtu pra me Albanin, shokun tim të gjatë këtyre emisioneve, na bu shok të ngushtat të na. Albanin nga Rilod, mos harojnë që tregoj. Edhe pse sot në emision, si që shë ki poj, kema dhe qika super paqësore. Se besoj që kanë që me armë, këtë të përgjësi heq. Por, a me bota është se duhet më provu një jetë me gjithë shka. Albani, ko a me nga spjegu, që farë push këna ke kruzat? Sëtë bolat dhe në bolë një push. Pneumatiket kalibrit 4.5. Okej, okay. Apo të dine që një ta? Gora dhe në 10 metra, garuz dhe të kanë nga 4 gjuqe se cili, ma i njëri që tonë. Shkoj. Më në me fillu. Këto i keni, ku keni me gjuqe. Hajde. Se qështu ja ke njështë. Hajde. Me kom të mba. Anjëri, që ka onë sa ma shonë. Hajde, Bani. Hajde, Fifi. Halon me kom të mbuash, no? Gjatë tyre emisioneve. Kam një... Pa? Ta është je Fefe dhe një gjujtje, shkoj me të gjithën, ta është një në pesëvan. Okej. E treta. Qëfar qëtësie, qëfar koncentrimi. Shumë shumë. Okej, katër gjujtje. Se diso qëllime. Falimderit, falimderit. Me diset 4 të nkoj për gju. Krejti pas ka qëllu, 4. 4, a, një jam ledh, nuk të jam ledh, së zi matematik, veç 4 herë ka qëllu në shenja. Edhe je hona tash nga ekipi Pilates, ta shohim. A keni gjujtë ndë një herë një me me pushk? Qështu a keni qenë në reload? Me provu? Une po. A po. A përshatë po, përshatë o njita. Ani une pashësore. Ash, po kare. Jo, une, jo më shku me hek fobin pak që e kom prej anëve, për ndryshë së është që e preferaj. Po, hajde, jo mor. Kalzoj e vetën, majko. Jashtë? Je honë ma djatë shko me armë. Ma djatë kështu shko. Në nështë të vëndër i do të kështu të shtremë. E, po, qashtu e ka kjo sistemi në ajo shenja. Me që ti këto? Po. Ti me nështë të rrugë veqim, po ti rrugë veqim. E ka një farë në veqie. Kjo që disë të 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 Albana, mund është mu lëndu me këto pushë për shambull? A ka ndonë të njerë? Jo, nuk ka ndonë. Alea? Nuk ka ndonë. Jo. Kjo vjetë vetëm me letë një të temi mbushë. Ato ali e ona të na gjumë farë zogje. Si? Kote. So? Gozi, tregona?
riktuhit e qëtë ke qëtë u shumë të majtë. Po dhe? Na trekuin dhe sa këta. Edhe një hajde, hajde. 4. Hajde. Na trekuin. Regjia. So. Qëllime. Vetë një gjosh që e ka qëlluar. E qanë dhurime të ratë, jo shku në hajde. Jo se rëzë, jo se krejt njajti këmë bo. Vezën? Po. Krejt janë dhejtë që. Një jashtë. Një gjoshtre, dhe qirat nuk pisha, vetëm për gjoshtre. Po se e që të kje përmi, ka të herë e ka qujtë, vetëm një e ka qëllu. Vetëm shku me këshu një apa të kakara. Se ma mori një nua që kanë gjithë ka në më lover dhe unë jom atë më lover. Vetë që, prima. Hajde edhe tri, edhe tri. Regjia. Hajde, flok. Forca. Pojmë. Në të bëjmë imajin. Te zezë adi pojmë. Bravo, flok, flok, flok. Hajde. 26. Na kalinë. Wow. Të jashtë. Nësër që ke 30. Ku me qaj 12? 6. 6 që ke e jetës. Nësër 20. E shuaj më ndej. 4. Jo, jo. Bojqe. Wow. Për fundoj. Bravo, bravo. Vina zbet, bode. Uri të. Bravo, flok. Edhe një e pas ka kohë qashtë. Një që të ashtë sukses. Hajde, jo, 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 urime një pik, urime një pik, urime një pik, t'ju shkrujme një are pik, e kumë ka bukë një, dhe një nënë qështë, 0 pik për pilates, saj rove, dhe një një rani, t'i kur që t'i një, kam pun këtë një, dresu, dresu që t'i që, jo, një një ma këtë, Vini i shave që t'ja u ka një ripër të një që më duhet ma t'ja sek. Njo, po njo, s'ka me. Qa që shto? Qa që ato me thonë, me fyto pika. Që ndrën, që ndrën. Po, po, po. Po këthihëm prapë në skinën që ndrurin. Ju vesni me dhe juve, a bëni ju, yoga, pilates, a diqka? Vëlla, ju. Bëqë ndështë atash ju ka hipa, ka në qefë? Vëlla, po. Ju ndimon, në zo. Ma punë kini mu binë, se me një ditë s'bide. Në dikua je një totën. Totën. Ani, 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 vinqë. Se që qështu në pejtë, që shtirën tota e madhe, tota e vogë, që to më kujtohën për shminit. Ti si kështë haru, në ma shumë si ti. Jo, jo, në qashto, s'kom që ka me bo, jo, në pejo, në këmë gjak. Bravo. Qika kalëzëm një tash, për jafruëm ka dalë fundit, e kena dhe lojën e fundit, që është karaoke, cëllën... Qikat e bojnë i melodi, edhe ju duhen i mja qëllu se cilja ko angësht, cilja t'ja qëllën i e para e vazhdojnë i me këndu, edhe normalisht fiton i nga një pik. Na duhet me këndu atë u vazhdojnë? Ju duhen i me këndu. Kushe qëllën i parë, qaj
i fiton pikë. Se floka po të më fitu gjithë shqyrës. Po më jam zarë. Floka. Une me kongë jam kështu e çakurduar. Bravo. U pëlqen. Një pikë për neve. Une s'po foli për provojmë. Po të më pas pari. Ashtu të shpirtin artiste se kongë. Me knuzdi. Para se me fillu me këndupju, vese dhe mihere për punë të juja. Për kljosat kur i keni, bëni një pak reklam vetës. Për kom qef, në boju pak reklam vetës. Qysh i keni kljosat, qysh ja dilni në realitet, se e di që shumica për juve e bëni edhe nga një punë, e keni ekstra, përveç kljosave t'jugës apo t'pilates. Qysh i keni të ndoar me fif? Unë kljosat i bëjnë në gjim transformohu, po? T'haneve, t'mërkureve, t'premteve. Po e kam ofru edhe një mundësi shkaku i një grupi që më ka kërku për i orës 4 të martë të tajte. Klasat të hanë e mërkure premte mbahen për i orës 10:45 para dite, për gra që nuk punojnë. Po. Edhe mundësia tjetër është për i orës 8:30 mas dite, për ato që kanë shku mas funës në shpe, kanë bu një relax pak edhe vinë në klas. Okay. Për ndryshë është edhe për i orës 4. Okay. Ajo orari që e lëshon punën edhe vjen drejt. Me një herë? Po. Okej. Okay. Je hun? Unë e kom studion time që 2 vjetë e gjysë. Okay. E kom për balë banesës. Gjysh ja letan vete punë njëri. Po, se ka pas vite, shumë vite që prej fitnessit në fitness, gjithë ditën. Aha, aha. Në një më shku, jo më këthy, jo prapë. Ta është jëmë rahatu, e kom studion, kom 4 grupe, një grupe kom para dite, dhe të trijat jo mas dite, ditët e të njejta, hane mërkure premte. Arsyja kjo që ditët tjera shfrytëzoj me i përgadit të reqeta që i postojnë foqe. Po, edhe që ato do isha më lidhë, kur po mrinë gjatë javës më po? Në ditët kur si kom grupet, i kom reqetat, do në bëj shumë reqeta që mi post për ditët në vjenë. Sot, për shembull, E kush po t'i gjiron që ato ohë, bashkë po më interesan, vet i bërë. Vet, vet, vet. E qa ki bu sot për shambull për drek? A e ki gati? Recetën që do t'a postoj e kom gati. Okay. Tash kur shkoj e postoj, edhe për drek s'put kalzoj. Kalzoj në mëri për recetë. Jo du me bu spicat mbushme, më kanë dhe fmit me mesh. Po. E kom e postu diçka tjetër. Okay, se tash është sezona e spicave, domateve, këto. E se recetat i bëj për një ditë. E grupet janë këto mjaftueshëm, kam hapësirë me bëu edhe më shumë grupe, po performanca nuk është e njëjtë, do të thonë çka bëhet mbas orës 9 nuk është e njëjtë, sikur kur ushtron para dite, mas dite, se ka kërkesa të shumta prej grave në përgjithësi, por do me thonë me mashku i keni pak më shumë problem. Nuk ka djemë në klasë. Ndryshe, unë e ku punoj edhe në këfar me ushtarët, aty shumica është jonë meshkuj. Aha, po. Aha. S'ka që i ka që? Ka shumë pak, ka shumë pak. Edhe pse qojmë pesha ata, dojnë edhe me bozë gjatjet muskujve. Për që ata ma herët e cika, ta shë kësha qenë një agencion për me mive i disu meshkujt. Që anatomia trupit është e njëjtë si e femrës, kështu që vazhdoni me bozë gjatje, edhe pse qojnë i pesha. Po, po, po. Se muskulli du të mos gjatju me ushtrëngu, të në kohën. Se tipo qëm peshat në alta, mas njëna shtrëngot muskuli, njëjet, blokohen, edhe mas njëna zgjatja është e pa mundshme. Okej, do të kemi pa. Nëse do në mu palu edhe me hinë kofer. Në të utraj, no. E ju qika, kur i keni klas, a floka në Gjilan apo në Prishtin? Po, në Gjilan i kam 2 anë jatë, janë mas dite ashtë të kur pjanis me ra muzgu. Okej. Ka qenë pak problem hapsira për me gjetë edhe kushtet e vështaqme të ashtut. Por që tash koha mirë edhe po bojmë ashtut natyrë, e po është shumë pranushme. Kurse në Prishtinë jam pjesë e yoga home-it, yoga school-it, okay. Që ka veç e kemi kry në ma herët, po aty nuk është e caktume, varet shkollat që ka të modulit, workshopet apo diçka caktume. Jetë me yoga? Jetë me yoga. E mbajta Ananda Studio, okay. është studia e një yogiste tjetër, edhe një shfrytëzoj salën. Mbaj me grupe edhe me klienta privat. Grupet i kam gjithë të martë dhe ajtë edhe jonë prej orës 8:20 mbramje. Shumica jonë beginners,
Dhe mbohet për shkak se njerëz nuk mundet më njerë me shku mbas punës në yoga, kështu që e kanë këtë mundësi me kry drejken, me pushu edhe ma ndihë marë yoga dhe me flajt, ma ndihë në fënë mirë. I pëse gjithë unë e kom me ndu që diqysh që të yogën edhe meditimin, of course që ti mundesh me bu kur dush gjatë ditës, veç diqysh e ti prej njerëzve që e bujnë me mëngjes, si të qohën, fillojnë me frymarje, me atë proceset e mëngjesit. Për veti, po. Po, foden dështë ajo njerëzit. Është pak vështirë me kriju, për me orë njerëz, me kriju grup në mëngjes. Mm-hmm. Shumica e njerëzve shkojnë punë ora 8, atëra ta duhen më që, s'pëdin, në 6:30 me mbajt klasa, është shumë e vështirë për njerëz me orë. Mm-hmm. Të që yoga është e mirë kur do më mbajt gjatë ditës. Por, normal, më varet edhe që pa përkërkane, se do me pas ma shumë energji gjatë ditës e bënë mëngjes, që të në relaxe në fund e më bënë mbramje. Me rëndësi është me praktiku edhe me konë konsistent. Po, konsistenca, po mdo këtë në Cecilin Sparta, është konsistenca, pa tjetër. E si do mësë në këto që i kanë të bojnë edhe me mendjen edhe me trupin. E sportë të kanë të bëjnë me mendjen, po këtë pak më shumë koncentrim. Cecilit Sparta, si do mësë garuzve, ju duhet pak me bo yoga, pilates në përzi, ju ndiman të atë drejtimin që bojnë. Qofë futbolist, skiator e të tjera. Qka o konë shumë impresive për mu, se ju tregova dhe ma herët unë shumë ka herë ledzoj. Për budizëm edhe për filozofinë e lindjes. Që ka ndo këtë shumë interesant është që me sa so furishëm edhe me sa so, me një shpejtësi maramente ka artena krejtë që kjo një farloj filozofie. Që aty hinë edhe pilates, obviously, edhe yoga, edhe meditime, po me edhe krejtë. Këtena, në Kosovë. Këtena u bënu, po mendaj. Periuda e pas po vyqë është shumë, shumë njerës. Shumë halë. 2-3 vitet e fundet. Kur kom fillu më marrë me yoga, kom pas shumë shtinë me gjithë studiet yogës. Okej. Okay. 2-3 vitet e fundin dhe është apo. Puse u bua dhe shkolla dhe po, tash ma shumë njerës kanë ardhë dhe... Shkolla që e në qep e kanë mundësu me pas ma shumë yoga. Që është shumë interesant edhe shqiptore. E të kanë sjellë dhe në ndërkomtar, në po. Periudës mas luftës, u shemë bëna atëherë kom qenë ti, ka pas ma shumë vën italian, që ka qenë kur italian. Okay. Edhe më thonë edhe ato hapat e parë për yoga, pilates, i kom su prej tujve, që më thonë ata i kanë kan sjellë me libra, me video, këto, aty edhe ka qenë frymëzimi. Por që ajo vrulli më i madh është i dukshëm tash ko prej kohës pandemisë. Edhe janë ju çika që keni kontribu definitivisht. Është për mua admiru edhe për vullnetin e grave që ushtrojnë, pavarësisht na e kemi punë këto, ato për shembull shkojnë punojnë, të ato orë pune, mandej ku shkojnë shtëpi kanë edhe një ndrim tjetër, fëmit, shtëpin, edhe gatimin, edhe vinë prapë me ushtru. Tanë atë. Kam përshtypje që duhet ma shumë edukim, rreth qasaj që duhet koha për vetën, është shumë me rëndësi. Investim në shëndetin tëndë, jënë ushtrimet. Pari mental, me pas qatë gjithë. Se mandi e majmi në për familjen. E vërtet, edhe une me ndoj që ashtu, po s'kom pasha shumë praktik të është edhe një e mirë tjetër, socializimi i grave në mes veti, se ka shumë gra që nuk dalin, nuk punojnë, edhe kjo ju ndihmon shumë. Me u socializu, ti mas një jave i sheve që kanë dalë po pinë kafe ato bashka, ju është një përndjenje e mirë edhe për instruktorën, a? Se kja rrit me... Mu ndodh me grupin e paradites, edhe unë jom lidh me ato, se ato ma shumë kanë kohë, jënë do gra që janë dhe dhe në pension, ushtrojnë edhe vinë shumë me knaqësi, jënë boshoqe, dalin me pikope. Një energji e mirë. Qikat me qikat, gjë, knaqën ma shumë. Definitivisht. Apo knojmë tash pak. Hajde, loja. Apo e në fundit. Hajde. Kja shqyqare, shumë kom pas qef mi u pas musafirje dhe kom ditë që mua beti s'ka mund dalë, po blerimi ka me mathu i kryt, edhe pak. Atëherë, loja me karaoke është që vajzat e bujnë një melodi, cilët ju njona për juve ja qëllani edhe vazhdoni me këndu kongën. Kush i dinë kongën e para dhe kush i dinë ma shumë fjallë, e fiton pikën. Hajde. Tu që urdhërani. Trixat, a do të
Vajzë në Shpania ime, shikimi pra në lumi qëndrojmë të dy, zemër kem një mal. Vajzë në Shpania ime, shikimi pra në lumi qëndrojmë të dy, zemër kem një mal. Qëto e ta shu si dihi që aja që lua veç? Një zemër djali që dashuron, dashuron, kujtoje një dashurin sincer, që ta dhuron, ta dhuron. Kujtoje një zemër djali që dashuron, dashuron, kujtoje një dashurin sincer, që ta dhuron, ta dhuron. Hajde tash. Po duket se kjo ke barazim. Jo, kjo ja që lloj më ze shkoa një ai me a mos e vazhdoj si me kënu. Ja, ja, hajde fajani një. Ani të barazim, edhe një kongë dhe vendoset. Kush po mendoni ju që e ka fituar çet pik? A barazim. I kanë qëllu afra, për ndryshe, po më duhet je hona. I goj do torte të mira, do bëmbita, do... Këtu një, i goj të e i goj tag në Instagram. A për shumë e më shumë. I goj të dhe një e vendoset. E dhe një e vendoset. Ajde një matë. A po mi smelio di miacelo? Signora, che sorpresa ti cambia te. Haide te. Forse spedina. Mi sento ne ieri. Uè. Haide, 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 haide. Po ashtu i krojeve që e t'jë smaka shumë. Po t'jemi bashkë në dy, do t'a shikoj me zini. Ero në flasi në sy, sa duhemi unë dhe ti. Po t'jemi bashkë në dy, Do të shikoj me zi. Një ke barazim, një ke floka, që tash për edhe një. Qështu luhët? Jo, jo, së qaj tekst. Qaj jo. Po bëja i gade. Oh, bravo! Bravo! Bravo, këtë loj definitivisht e fitun. Dhe të këshurim të arso asa jena? Ekipi jogës, jeni barazim. E qa du të me bu? Kur gjo, vëgjë vene. Mendova që fitun. Unë e krasë loj. Edhe njera? Jo, vëgjë du t'ja u dhuroj të dy palve. A mu në me da për qekur. Nuk ju kom të regu ndër shtama herët, se pas në haru. Emisioni ka karakter garus, se cili fitu si emisionit, e fitojnë këtë qek prej 100 eurove, po kemi vendus
kanë vendosë në realitet musafirët në emisionin e parë, që të mblidhen gjatë 10 emisioneve edhe në fund të dhurohen për bamirësi, kështu që jeni nga sot të ftuara në emisionin e 10, ku do të vendoset bashkarisht edhe me fituesit e tjerë, se ku do të dhurojmë që jekon prej një shumë modeste 1000 euro. Bravo, bravo, më vjen mirë që ishim pjesë që tu e kësaj bamirësie. Po, që është të pelon. Që është surprizë, por nga mesira për fund e kelon. Po, shumë mirë. Po, më vjen te për mirë që keni qenë sot, ju kom ljodhën do shta pak. Ka qenë jemi pak knaq. E një vetë. Vetë që përshpresaj që keni kalu mirë. Kena ungër që shia. Kur gjo ajri postë. Po, jemi knaqë. Nga konë shtë të kisha vore që ta që në po përshaj. Ta shpa për vetë. Klaj, klaj. Ju faleminderit edhe një herë, edhe ju shikues të dashur televizionit Kosovës. Ju faleminderit që na përcjellët deri tash. Edhe normalisht ky emision përfundon me çikat tona më simpatike. Shkojmë krenuarja edhe rezorta për fund. Tung!